söyle yüreğim. Elin tënë, madje, përbëj më të mirën tënde. Tani, mjafton që të më lësh të qetë. Shporu nga kjo shtëpi, mos guxo të kthesh kurrë më! Shporu! Zonja Imran, çfarë po ndodh? Fulja, ti pse nuk më tregove? Diçka e tillë po ndodh dhe ti nuk më telefonon? Do të vija më një herë të lumt. Unë gjithashtu nuk e kuptova, kur mbrita gjithçka kishte ndodhur tashmë. Çfarë bëre ti? Pastaj doli dhe zotri Firati. Hm? Keni ardhur në shtëpi, keni folur? Unë nuk shkova në shtëpi. Dhe për çfarë duhet të flasim ne? Si? Ai të ka rrëfyer dashurinë e tij. Dhe ndoshta pak e çuditshme, por madje bëri një ofertë. Mirë, e kuptoj zemrimin tënd, por a nuk është kjo romantike? Fakti që ai bëri këtë para të gjithëve, duke shkuar kundër nënës tij, mendoj se është romantike kjo. Romantike? Mhm. Çfarë dallimi ka për të paguar borxhet e mia pa më pyetur? Çfarë jam unë, Fulja? Pa më pyetur, pa më dëgjuar përgjigjen time? As pak nuk kanë rëndësi mendimet e mia, përgjigjet e mia, ndjenjat e mia? Mirë. Çfarë ndjen? Thuaje të vërtetën shoqes tënde më të ngushtë, motrës tënde. Thuaje. Me të vërtetë, çfarë ndjen për zotrin Firatin? Nuk dua të flas për Firatin tani. Bukuroshja ime? A dëshiron diçka? Hë? Ti ishe shumë e guximshme sot. Bukuroshja ime. Tani, le të mos e lëm vetëm motrën Fulja në një natë si kjo, mundet? Është atë si agjulem sër do të ketë nevojë për ne përsëri. Nesër do të shkojmë në shtëpi. Të lumë ty. Fruta dëshiron të të qëroj disa. Jam unë! Dila, mos u frigo, do ta hesh dorën, rregull. Çfarë po bën ti? A je çmendur? Si hyre këtu? Sht, hesh tani, do të dëgjojnë. Nuk më intereson një llmaz, largo tani më njëherë. Dila, nuk e kupton, jam i detyruar, policia po më ndjek. Çfarë policie? Për çfarë po flet ti? Për shkak të gjurmëve të gishtrinjve, apo? Ti je një idiot i vërtet, llmaz. Çfarë do të bësh tani? Ku do të shkosh tani? Nuk kam ku të shkoj. Gjë e më logjikshme është të qëndroj këtu. Në asnjë mënyrë, Yılmaz, mos fol marrëzira. Të lutem, Dila. Të lutem, më ndihmo. Dhe mos harro se unë u futa në këtë telash për ty. Nga dashuria ime për ty. Të lutem, më kupto. Të lutem. Do të qëndrosh këtu sonte? Mund të qëndroj këtu? Vetëm këtë natë, Yılmaz. Do të largosh nesër në mëngjes. A nuk është vendi vogël ky? Si mund të futem këtu unë? Mendoje vetë këtë ti. Mos guxo të mendosh se të kam falur unë ty, Yılmaz. Mos guxo. Mirë brenda tani. Dila. Çfar? Unë jam pak i urritur. Unë bëj gjithçka për ta bërë atë të lumtur, e di këtë, apo jo? Sigurisht që e bëre për lumturinë e tij. A nuk e di unë sa e lidhur je me të? Hajde. Hajde pije këtë, që son nervat.
Mos u zemro me mua. A e për e gjën e duhur. Ti e ajo që vendosë qëfar është e drejt dhe qëfar është e gabuar. A nuk je martuar ti me dikë që nuk e doje? Ha? Nuk është këthyër jeta jote në ferë? A dëshiron që firati të përjetoj të njëjtë në gjë? Lëre, lëre letjet me dashurën e ti. Qëfar ka në të? Dhe nëse vazhdojnë kështë të bësh këtë, do e humbasësh djalin tëndë. E pa mundur! Unë nuk e dua këtë grua! Unë dua që djalim të ketë familjen e ti, nga gruaja që a i do. Dua që a i të rrisë fëmijën e ti, të kujdeset për të. A nuk e kupton të këtë? Por... Nuk ka por! Po si kur të mos kënë fëmijë, qëfar du të bëja a i? Du të kujdeset për fëmijën e dikuj tjetër? Do t'a quaj mbes fëmijën e dikuj tjetër? Unë nuk e pranoj këtë. Do t'ja lë gjithë punën time. Gjithë shka që kam grumbulluar ndër vite, një të hua i doja lë. Nuk do t'a bëj këtë kur. Zonja Imran, a i fëmi? A i fëmi? Cili fëmi? Fëmija i kujt? Dalo se foluri me mua për këtë fëmi! Del jashtë! Zonja Imran, nëse vazhdoni të stilleni kështu, do shkaktoni më shumë dëme. A mund ta kthesh atë mrapsh që e ke thyer? Mund ta kthesh këtë gotë në gjendjen e saj të më parshme? Vesat që qenke? Edhe ti nuk mund të flesh. E si mund të fle? Një zhurmë e tillë britma. Zonja Imran këm gullë se nuk e quan fëmijën e diku tjetër në besën e saj. Dila, mund t'i themi në nëstënde që ky fëmijë është vajza jote, ha? Dhe kjo zhurmë do marrë fund edhe vllau jetë do jetë luntur. Ndëgjom e ves, ti je i vetmi person në këtë shtëpi që unë e dua. Por ke kujdes. Mund të të urrej në çdo moment edhe ty. Ti a mund të shikosh vetëm punën tënde? Natën e mirë. Nuk e fjetur akoma? Nuk mund të flija. Mirë jeni të zja gjylimser, ke nevoj për diçka? Jo, jam mirë. Në fakt, nuk jam mirë po. E jo, ashtu. Jam pak e mërzitur. Gjithashtu jam penduar. Pse? Elif. Unë jam një grua shumë nervoze, e vrasht, e inatosur. Shë janë këto vjallë të zegjullimëser, nuk je e til. Jo, e til jam. Ju kam trajtuar shumë keq. Pasi gjyneshi më shpëtoj jetën u turpërova, dhe më vje turpë edhe më shumë. Por unë nuk mendoj kështu. Nuk e bëre me qëllim këto e di. Vërtet e di. Gjihangiri u largua shumë herët. Diçka u prish në aeroplan. Fulia atëherë ishte shumë e vogël. Kaq ishte. Ne e donim shumë njëri tjetrin. Atëherë të gjithë ishin kundër dasmës sonë, por ne nuk dëgjuam askënd. Ka kaq shumë fjalë brenda meje që nuk mund t'i them.
Do të doja t'ja kisha thënë. Si kur ta kisha përqafuar. Do të doja ta puthja. Gjithçka që mbeti dhe shkeqardhja. Ah, sikur. Duhet ta kisha përqafuar më shpesh. Dhe më pas u bëra kjo grua e neveritshme dhe inatosur. Pulia pak më parë më tregoi. Kishte ndodhur diçka. Dashuria është çmenduri, Elif. Dashuria mund të shkatrojë male, të djeg fshatra. Ashtu si Emia me Xhiangirin. Askush nuk mund të ndërprejnë këto. Por dashuria është çmenduria dy njerëzve. Bëhu i çmendur me të çmendurin. Nëse nuk e bën këto, nëse zgjat dorën dhe dora të mbetet bosh. Ose do të mbetesh vetëm si unë, ose do të bëhesh po aq nervoze. Gjumë të mirë. Dashuroj. Aşk dön ölümden. Aşk bir sebepten. Gel gir dünyama. Lutem, më mirë është të flasim, më jep një shansë, dua të rregulloj gjithçka. Shiko, e di që e zemruar me mua.
Dhe mund të thuash çfarë të duash. Këtë drejt kam bërë gabim. E bëra. Por ti nuk e gabuar fare. Për shembull Hakani, nuk ishte një gabim? Kush ishte gjithmonë aty kur gabove? Kush të ka mbajtur dorën? Kush të ka dashur gjithmonë? Tani më kap dorën, Dila. Unë nuk kam askën përveç teje. Unë nuk jam askush pa ty. Më kupton? Se këtu. Nën, a je mirë apo jo? Nuk e nevoj të shkosh te mjeku apo diçka? Mos e tepro, kaq shumë. Unë jam mirë. Po, është e dukshme shumë. E pasjellshme. Mos fol shumë për mas gjatë bukën. Ah, për shkakun tuaj vajza është bërë si ju. Tani e tutje do t'jetë si shtot gjyneshi. Hajde gjynesh shpirt, hajde këto. Fulja, mund t'a qorsh gjyneshi në kopshtën e fëmijëve? Do shta firati do t'vija atje. Dhe kjo ishte apo jo? Mirë, mirë. Unë do t'a qoj gjyneshin ku të ketë nevoj. Do t'a dërgoj në kopsht, ku të doja jo. Edhe ashtu ne po argëtojemi shumë, apo jo gjynesh? A, nuk u zemrua. Mirë, në regull. Qojeni, qojeni që të marrë pak frymë. Nën, thjesht mos bëj asgjë në kuzhinë, mirë? Për ndryshe do të mbyll në dhomë dhe do dalë. A, zoti i madh. Hajde gjynesh, shpirt, fillo të hash. Qaj është shumë i fort për fëmijën, po e ndroj. E lef shpirt, sot do t'ikësh, por qëfar do t'gësh nesër? Ti e di që gjyneshi ka një organizim në fermë. Nuk e di. Ndoshta do t'a anulloj. Zo, asë mos shkoj në mendje, i ke premtuar gjyneshit. Mund të mësojmë leksisht në këtë vend. Për zotin është më mirë nëse nuk mësohesh. Unë do të ha mëngjes. Për ndyshe nëna ose me vesi do të thyej derën. Edhe unë jam shumë i uritur, vajz. Të lutem më sill diçka kur të vish. Po, zotri Elmas, si e dëshironi vezën tuaj? Për zotin nuk ka rëndësi, vajz. Të lutem më sill diçka për të ngrënë. Hesht, po i kjo. Zonja Imran, pije këtë. Ke marrë shumë qetësues. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Bi. Ku ishte vëllai im? A e morët vesh? Do me thënë a ju u zhduk. Ja, po ta kisha bërë unë këtë, do ta kisha kuptuar. Por kur vëllai e bën... A-a.
Çfar janë këto kështu? Çfar? Turp? Çfar ka atje të pyeta? Jo, asgjë. Ma jep ti edhe një sy. Sigur të prisi edhe pak për të dhënë këtë lajm të mrekullueshëm. Por ti unë zitore. Nëse nuk keni nevojë për asgjë, do shkoj, fillon pastrimi. Pastrimi? A do ndërrosh çarçafët ti? O, po. Ashtu për serapin ndryshoj dje, po e prandaj pyeta. Mirë atëherë. Gjynesh, hajde shpirtë, i kemi jemi vonuar. Hajde. Çfarë ndodh? Na çfarë duhet të bëj, nuk e kuptoj. Duhet të vizatoj unë. Oh, zot, nuk e kuptova. E, do të abitesh nëse do ta kuptoje. Ajo kërkon të shkruaj emrin e saj. A ashtu pra, të shkruaj emrin tënd. Mirë. Të haun ty, vajz. Ti a bëj kopje. E kuptova. Do të bëj kopje para kopshtit dhe do t'ja jap zonjës Gjynesh. Mirë, shkëlqyshëm. Hajde. E ja shpirt, ngriu. Nën, miru pafshim. Shikoj këtë, shikoj. Nuk e ka haruar të isë në ser voglushja. Qëpar për shikon? Mos e bëj fëmijën të pres. Pulia, kush është? Zonja gëllëm ser, si jeni? Shpresoj të jeni mirë. Mos më shikon në ashtu, nuk do të lija vetëm pas asaj që bëre herën e fundit, apo jo? Qëpar do të thot kjo? Nuk kam nevoj për infermiere. Aha, qëfar është ajo fjallë, komëshie? Qëfar infermiere? Në thjesht do të flasim këtu? Le të shkojmë shpirt, ja. Në regull, bi. Mos u shqetë, zoti. Miru pafshim. Faleminderit. Zonja Gjylmser, a mund të thurni ju? Më duket se më mungon diçka, shikoni qëfar kam bërë. Bëra diçka por... A e shpërndaje? Alo, me ves? Firat? A je mirë, birë? Shumë u shqetësuam për ty. Jam mirë, mirë, me ves. Kam vetëm një kërkesë. Fol, birë. Nuk mund t'i merri atë gjitha gjërat e mia kur dolën nga shtëpia. Nëse kemu si ti mbledhesh, do të jetoj në fermë për momente. Firat? Birë, nëna jote mërzitet shumë. Ti e di sa shumë të doja jo. Duhet të mendoj më herët, me ves. Bëj tani gjërat gati dhe më njofto të lutem, do të dërgoj diga. Në rregull, birë. Hajt mirë pafshim. Yeah.
aşk yak gönülden, aşk geç tenimden, gel gir kanıma. Шанс, дуа та рекола йди шанс. Ce e zemruar me mua? Dhe mund të thuash çfarë të duash. Këtë drejt kam bërë gabim. E bëra. Por ti nuk e gabuar fare. Për shembull Hakani, nuk ishte një gabim? Kush ishte gjithmonë aty kur gabove? Kush të ka mbajtur dorën? Kush të ka dashur gjithmonë? Tani më kap dorën, Dila. Nu kam as këm për vështeje. Unë nuk jam as kush pa ti. Më kupton? E mirë, apo jo? Nuk e nevoj të shkosht e mjeku. Mos e te prokat shumë. Unë jam mirë. Po, është e dukshme shumë. E pasjellshme. Mos vol shumë për mas gjatë bukën. Ah, për shka akun tua e vajza është bërësiu. Ta një e tutje do tjetë si shtot gjineshi. Hajde, gjë në shpirt, hajde këto. Fulja, mund të qërsh gjëneshi në kopshtën e fëmijëve? Nështë ta firati do të vijë atje. Dhe kjo ishte, apo jo? Mirë, mirë. Unë do të qërsh gjëneshin ku të ketë nevoj. Do të dërgoj në kopsht, ku të doja jo. Edhe ashtu ne për argëtojme shumë, apo jo gjënesh? Nuk u zemrua. Mirë, në rregull.
Qojni, qojni, që të marrë pak frym. Nën, thjesht mos bëj asgjë në kuzhinë, mirë? Për ndryshe do të mbyll në dhomë dhe do dal. A, zoti madh. Hajde, Gjunesh, shpirt, fillo të hash. Çaji është shumë i fortë për fëmijën, po e ndroj. Elef, shpirt, sot do t'ikësh, por çfarë do të bësh nesër? Ti e di që Gjunesh ka një organizim në fermë. Nuk e di. Ndoshta do të anulloj. Zo, asë më shkoj në mendje. I ke premtuar Gjuneshit. Mund të mësojmë leksisht në këtë vend. Për zotin është më mirë nëse nuk mësohesh. Unë do të ha mëngjes. Për ndryshe nëna ose me vesi do të thyej derën. Edhe unë jam shumë i uritur, vajzë. Të lutem më sill diçka kur të vish. Po, po, zotri Yılmaz. Si e dëshiron një vezën tuaj? Për zotin nuk ka rëndësi, vajzë. Të lutem më sill diçka për të ngrënë. Hesht, po i kjo. Zonja Imran, pije këta. Ke marrë shumë që të cuës. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, bi. Ku ishte vëlla im? A e morët vesh? Do me thënë a ju shduk. Ja, po ta kisha bërë unë këtë dhe ta kisha kuptuar. Por kur vëllai e bën... A. Qëfar janë këto kështu? Qëfar? Turp? Qëfar ka atje të pyeta? A, jo, zhë në... Ma jep t'i hedh një sy. Sigur të prisje edhe pak për të dhënë këtë lajmë të mrekullueshëm. Por ti unë zitore... Nëse nuk keni nevoj për asgjë, do shkoj, fillon pastrimi. Pastrimi? A do ndërësht qarqafe ti? O, po. Ashtu, për serapi ndryshoj dje, për andaj pyeta. Mirë atëherë. Gjunesh, hajde shpirte, i kemi jemi vonuar. Hajde. Çfarë ndodhi? Shumë bukur është bërë. Je ti ajo? Na çfarë duhet të bëj, nuk e kuptoj. Duhet të vizatoj unë? Zot, nuk e kuptova. E, do të abitesha nëse do të kuptoje. Ajo kërkon të shkrua emrin e saj. A, shtu, bra, të shkrua emrin tëndë. Mirë. E kuptova. Do të bëj kopje para kopshtet dhe do t'ja jap zonjës Gjunesh. Mirë, shkëlqyshëm. Hajde. Eja shpirt, ngriu. Nën, miru pafshim. Aje, shikoj këtë, shikoj. Nuk e ka haruar të isë në lëmë serbo glushja. Qëpar për shikon? Mos e bëj fëmijën të presë. Pulia, kush është? Zonja Gjylmser, si jeni? Shpresoj të jeni mirë.
Mos më shikon anë ashtu, nuk do të lija vetëm pas asaj që bëre herën e fundit, apo jo? Çfarë do të thotë kjo? Nuk kam nevojë për infermiere. Ah, çfarë është ajo fjalë, komshie? Çfarë infermiere? Ne thjesht do të flasim këtu. Le të shkojmë shpirti, ja. Në rregull, bi. Mos u shqet zoti. Miru pafshim. Faleminderit. Zonja Gjymser, a mund ta thurni ju? Më duket se më mungon diçka. Shikoni çfarë kam bër. Bëra diçka. Ai shpërndaje? Firat? A je mirë, Bir? Shumë u shqetësuam për ty. Jam mirë, mirë, Mejves. Kam vetëm një kërkesë. Fol, Bir. Nuk mund të merrja të gjitha gjërat e mia kur dolën nga shtëpia. Nëse ke mundësi të mbledhësh, do të jetoj në fermë për momentin. Firat. Bir, nëna jote mërzitet shumë. Ti e di sa shumë të do ajo. Duhet të mendoj më herët, Mejves. Bëj tani gjërat gati dhe më njofto, të lutem, do të dërgoj diçka. Në rregull, Bir. Hajt, mirëpafshim. Elif, desha të të uroj, bëhet fjalë për festën e kuzgunëve. Faleminderit shumë. Në fillim unë nuk e kuptova se pse të zgjodhën ty, por tani gjithçka është shumë e qartë. Çfarë do të thuash ti? Si mund të thuash kështu jeta ime, ti ke një lidhje me Faratajazin edhe ashtu do të kishim humbur. Kujdes fjalët e tua, Xhejda. Elif, çfarë po më von tani? Të gjithë po flasim për të ndërritet sociale. Po e pyes veten zemra ime, sa kohë ke që punon ti kështu dhe nuk na tregon neve? Di e vendin tënd. Dhe mos më telefono më. Ha, gjuna shpirt. Mos i harro këto. A ke nevoj për ndim? A dëshiron të vjedhon me ty? Si e zemra ime e vogël? Ma vjen shumë mirë që të shoh. Që janë këto? A, një surprizë. Në rregull. Gjynesh, e a shpirt po të presim ty. Hajde pra, mos e bëjmë suesin të pres. Shko pra tani dhe te e së mbarë me mësime. Ec. Miru pafshim shpirt. Përshëndetje, Fulja. Përshëndetje. Mendova se mund të flisja me Elifin, por... Kështu mendoja dhe ajo, por më dërgoj mua. Është shumë e zemruar me ju. Është mirë. Mirë. A mund t'i thuash asaj që jam shumë i mërzitur? Do t'ja them. Të faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim. Kam njoftuar familjet e miqve të do të vinë që të gjithë. Të gjithë janë shumë të emocionuar. Hajde tani, të shpërndajmë ftesat. Se është kjoj Elmas, hanga dalë të nbytësh. Shumës, ati, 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 shpejt, shpejt. Ha, me ves? Të thashe se rapi në gjushoj pra, ke haruar? Në rigu, këma kam betur mendja, bi. Qëfar është kjo? Qëfar?
A nuk ke ngrën mëngjes ti? Kam ngrën, por nuk isha ngopur sa duhet. Me ves, unë nuk e kuptoj vetën çfarë ndodhi. Ç'është kjo zhurmë? Ashtu, ndoshta pëllumbët? Jo, është në banjë. Jo, me ves, me ves, prit, me ves. O, zoti madh, qëfar për bën këtu? Me vesë, të lutem. A, ti. Po të bërtas me të madhe, pse nuk përgjigjesh? Qëfar për bën këtu? Asgjë, unë dhe Dila folëm për plumbat. Te imë shumë mirë. Më duhet tani të dalë. Po e ve dati të bëj gati makinë. Me njëherë. Yılmaz, ti jashtë. Do t'i tregoj në rastën dhe që më pa? Jo, nuk do t'i thot. Po t'ishtë ashtu, do t'i kishtë thënë tani. Nuk funksionon kështu, Yılmaz. Duhet ta zgjidhim disi këtë çështje. Ti shko dhe shiko, Dila. Le të mos rrezikojmë. Mund të rrëshqas nga goja papritmas. Zonja Elif? Urdroni, zonja Nurden. Ashtu, unë do t'ju telefonoja dje, por ishte vonë dhe nuk ju telefonova. Ka ndodhur diçka? A, është qoku juaj, zotri Ferati. A i qëndroj këto gjithë natën dje. Unë i thash e ani dhe prisni mene nëse dëshironi, por pasaj mendova se diçka kishte ndodhur. Jo, asgjë nuk ka ndodhur. Faleminderit. A ju lutem, ditë të mbar. Lamia. Zonja Elif, përshëndetje. Bëm një transfer parash në numrin e llogarisë që keni dhënë. Ju telefonova për të njoftuar. Ah, faleminderit shumë. Ju lutem. Ashtu, zonja Elif, ajo që ndodhi dje nuk është faji juaj as pak. I gjithë faji është Imranit. Zonja Lamia, më vjen shumë keq. Ajo që bëri pirati është gjithashtu e mahnitshme, por... Unë isha e shqetësuar për atë që ndodhi më pas. Jeni mirë, jo keni mundur të flisni? Hezën, a mund të flasim më vonë? A, sigurisht, kujdesini për punën tuaj. Nëse ka probleme, mund të më telefononi. Rreth pagës. Faleminderit shumë. Urdhro. Përshëndetje, unë jam Ajben Yıldırım. Po flasun me zonjën Elif. Po, urdhroni, unë jam. Zonja Elif, në festën tonë duam të punoj me ju nëse është e mundur. Sigurisht që mund të punojmë. A ju pajtua, të betohem se rash dakord, ne të jemi të shkëlqyer. Më falni, nuk e kuptova. Më falni, kur rash dakord ka që papritur e emocionova. Jam shumë e lumtur që do të punoj me nusën e Ejazëve. Nuk ka asgjë të tillë, zonja Ajben, nëse po telefonani për këto. E pash video, zonja Elif. Jo vetëm unë të gjithë e panë, në fakt është në rjetët sociale, në lajme, kudo tani, shumë është emocionuese. Shikone, zonja Ajben, me sa duket ju, duke mos më njohur mua dhe punën time, jeni ndikuar nga ajo që keni dëgjuar dhe parë dhe telefonuat ma të ndjenjë, por nuk ka mundësi të punojmë kështu. Më vjen keq. Por, zonja Elif, ditën e mirë. Qëfar për ndodhë këtu? Qëfar për bën? Firati më kërkoj ti mblidhja gjërat e ti. Ku po shkojnë këto gjëra? Pse të thërreta i ty dhe jo mua? Ai nuk do këthet më në shtëpi, do jetoj në fermë. Ti duhet t'jesh e qmendur! Duhet t'jesh e qmendur! O, zonja Imran!
ju nuk të të bëni atë që ju vjen juve në mendje. E ke humbur ti mendjen? Këto gjëra nuk shkojnë askund. Kuptove? Ata nuk shkojnë askund. Më kuptove, këto valigje nuk do të shkojnë askund. Asgjë nuk do të dalë. Nën, çfarë po ndodh? Filati nuk do vime në shtëpi, më kërkoj i t'jam bledh gjërat e ti, nëna jote u zemrua. Nuk do t'vi në shtëpi? E ku do t'qëndroja i pra? Në fermë. Me ves, nuk e këtë në nësat gjë, po jo? A i djallë do largohet nga kjo shtëpi, që fa të thot të lësh një burë në dhomën tënde? Mirë me ves, edhe ashtu do largohet? Na jep vetëm dy ditë, të lutem. Shiko këtu. Nëse nëna e merë vesht me i natë për të djallë, me e shkatron edhe ty edhe mua, jo vetëm për dy ditë. Me vesh, kohu, me vesh, rrit pak do të thëmë diçka të lutë. Por nuk do të kthej në shtëpi, do të tregoj unë. Se bërte të najote? Nuk ka lidhje me ty. Bëhet fjallë për vëllajnë tim. I pashë mbrëm. Pra, nënën dhe vëllajnë. Të gjithë po debatojnë me njëri tjetrin. Nuk mund të të fshemë në këtë shtëpi, Elmas. Unë do thua të ikim, por... policia më kërkon, e kupton? Në rruga ta do më kapi nga kamerat, po pra... Nëse policia më gjen, nuk do më lëshoj. Në fakt, nëse nëna ime të kap ty, as policia nuk mund të na shpëtoj prej saj, a e din? Shumë telefonata. Si Sude, nuk erdhi sot në zyrë? Jo, nuk ka ardhur, e kam telefonuar shumë herë, por ai nuk është përgjigjur. Alper, mund t'ja dalësh, domethënë vetë sot. Domethënë do t'i thuash desër vetit, të shtyjë të gjitha takimet sa më shumë që ti të mundon. Mirë, mirë. Merrem unë me këto. Dje pas se çfarë ndodhi në fejes. Është kudo, gjithçka është në lëvizje të plot. Çfarë ndodhi me Sude? Me Sude do flas unë. Ti bëj atë që thash, Alper. Mirë, në rregull.